Vazhdojmë tani me pregatitjen. Unë do përdor 4 kg spica të kuq, por ju, nëse keni dëshirë, gjithmonë mund ta dyfishoni dozën e të gjithë përbërësve. 4 kg spica të kuq, të lëra mirë dhe të thora, nuk duhet që të kenë shumë ujë. Për 4 kg spica të kuq, do na nevojiten 2 kg domate të kuqe dhe 250 g speca djeks. Këto vetëm qofse keni dëshirë. Nëse nuk i keni dëshirë, lirisht mund t'i lëni dhe mos t'i shtoni. Vazhdojmë tani me pregaditjen, hap pas hapi. Të parat, do i marrim domatet. Për domatet, do largojmë pjesën e sipërme. Do vazhdojmë dhe do i presim në copëza më të vogla. Të parat në enjë, do i hedh domatet, pasi domatet do lëshojnë lëng. Dhe kështu do e kemi shumë më të lehtë gjatë pregaditjes. Domatet unë do e bëj thjesht, vetëm kështu. Dhe do i shtoj në enën. Vazhdojmë i pregadisim të qista domatet njëherë në të njëjtën mënyrë. Tani që kemi përfunduar me domatet, do vazhdojmë me specat e kuq. Me specat e kuq, do largojmë pjesën e lartë me së pari, do i ndojmë specat në gjysë, do largojmë nga to të gjitha farat. Dhe këtu previa nuk ka rregull, pra mund të treni ashtu si që keni dëshirë ju. Unë do i ndoj vetëm kështu në pjesë dhe do i shtoj në in ati ku i kemi hedhur edhe domatet. Do vazhdojmë që ti pregadisim të gjitha kështu në të njëjtën mënyrë. Pasi kam përfunduar me prerjen e të gjitha specave të kuq, tani do shtoj 10 copë specat e gjelbërt. Unë i kam marrë nga këto, sepse më të vërtet kanë shumë shije të mirë dhe japin shumë aromë të këndshme dhe ajvare që po e pregadisim. Por në qëfse ju nuk keni dëshirë për djeks, mund t'i lëni anësh dhe mos t'i shtoni fare, apo t'i shtoni specat të thjesht jeshil. Nuk do e marrim fare në gjyrën ajvarit, vetëm se do e theksojnë edhe më shumë shije. Njëjtë edhe këto, vetëm do i prej në copëza kështu dhe do i shtoj në enjë bashkë me të gjithë përbërësit e tjerë. Kështu pra duket, pasi ka përfunduar me të gjitha, mos ju shqetëson fakti që tenxheria po duket e mbushur, sepse këto do bijen dhe do shtiren shumë. Tani do e vendojmë në zjarr. Zjarrin do e mbajmë në një mesatar, duke i dhënë kohë që të zihen 15 deri në 20 minuta njëherë. Dhe i kontrollojmë, por ju lutem, ndiqeni videon hap pas hapi. Unë temperaturën po e mbaj në 7, pasi që e kam prej 1 deri në 9, por ju në qofse keni prej 1 deri në 3, do e mbani në 2. Nuk do e përzijem fare dhe japim kohë për 10 minuta që të fillon të nxehet. Pasi domatet i kemi në fund, ato do lëshojnë lëngë dhe kështu nuk do ngjitet. Do e lëm një herë kështu që të bijem pak poshtë. Pastaj do vazhdojmë edhe që ti përzijej. Tani që po fillon që të vlonë kështu, dhe ndëgjojmë duke zier, dhe ndalim zjarin në 5, që pse keni 1, 2, 3 dhe e lini në 1 e gjys. Tani do e vendoj edhe kapakun për mbi, dhe do e lejoj që të zien edhe për 10 minuta tjera. Do e shikojmë sa janë zbutur, pastaj do vazhdojmë edhe me përzijerjen. Pra si që po e shifni, kam filluar që të bijen të poshtë, por dy duhet ende kohë. Mos u shqetësoni, nuk do ju ngjitet. Domatet janë me fund, ato më vetëm se kanë lëshuar lëngun. Do presim që të zbuten mirë dhe do vazhdojmë që t'i përzijem. Ka shikoni se sa mirë që po bien, po fillon që të del edhe lëngu lartë. Të e kthejmë përsëri kapakun,
Pra e lëm që të zjen edhe për 15 minuta tjera. Pra 15 që po zjen edhe 15 tjera që të zbutet mirë të gjithë spicat. Tani që po fillon që të zjen mirë, edhe i tërlengu ka dalë për mbi. Ndo shte hudër, ndo shte vetëm dy thelbi, ju mund të shtoni atë sa keni dëshiri ju. Për mua, ka që është mjaftueshëm. Tani që specat janë zbutur mjaftueshëm, do vazhdojmë që t'i bluajmë në një blender të dorës. Njëherë do e ndalë zjarin, por do vazhdojmë përsëri me zjerjen. Pra unë do e bëj me një blender të tillë, dhe e fus brenda dhe do vazhdoj që ta bluaj. Pasi që e kemi bluar, të raj varin, dhe e këthejmë për sëri zjarit në mesatare. Pra e patë edhe vetë se sa e thjesht dhe e lehtë është kjo recet, por që me të vërtet, ju siguroj që do e përdorni regullisht. Tani është momenti kur këtu do shtojmë edhe vajin. Për 4 kg, speca do hedhë një gotë të qajt me vaj. Pra nuk do shtojmë shumë yndyrë, sepse nuk ka nevoj. Vetëm 110 ml, ose një gotë të qajt me vaj. Gjithashtu do shtoj edhe pak uthull, gjysëm gote ose 50 ml. Kryk do hedh 2 lukë të gjelës. Ndërsa sheqer, 1 lukë gjelë. Por kjo nuk është e gjitha. Do vazhdojmë që ta zijem edhe pak ajvarin. Mëse paku edhe 30 minuta tjera. Do e përzijem sa të tretet kripa dhe sheqeri, por pastaj më nuk do përzijem. Do e lëm kështu ajvarin në temperaturë të ngadalt, derisa të trashet mirë, dhe në fund do shtojmë edhe përbërësit e tjerë. Tani që ajvari po fillon të trashet mirë, është momenti kur do e shtojmë edhe magdanozin, por nuk do e largëm nga zjari dhe e lëm që të zjen ende. Magdanoz do hedhni, atë se keni dëshirë. Unë do shtoj kështu di grushta të plota, pasi që magdanozi edhe humbet duke u zjer. Temperaturën po e mbaj ende në mesatare, pra ende jemi largë. Derisa të bëhet gati ajvari, qofse e doni me lëng, mund ta lini, por unë dua që të mbetet i trash. Pra mbarësisht sa kam pasur lëng domatet, ashtu do ndryshon edhe koha e zgjatjes së zjerjes së ajvarit. Por prafërsisht dikon 1 orë gjysë deri në 2 orë komplet për të bërë ajvari. Është ende pak i hollë, do e zjej mirë. Her pas here, do përzijem, në gjithë 50 minuta, do përzijem kështu, për të siguruar që mos të nëngjitet, dhe pas të edhe lëm. Nuk do e përzijem shumë, pra vetëm një herë, në gjithë 5-10 minuta. Po presim ende, ajvari ende ka lëng, po presim që të trashet mirë. Temperatura ende është në mesatare, do e le të zije kështu, dal nga dal, duke mos e ngutur. Do vazhdoj të zijej edhe pak, pasi po më duket ende pak e hollë. Qofse ju e doni më me lëng, tani mund të rdërpreni dhe ta leni kështu, por unë dua që të duket bash ashtu për lëjerje të bukës me trash. Do vazhdoj që të zijej kështu dal nga dal, edhe për gjysëm ore tjetër. Pra në total, që nga fillimi deri në fund të recetës, do na nevojitet ndikon 2 deri në 2 orë gjysë. Përzierje. Sepse përgatitja e patë se sa e lehtë që ishte. Por zjerjen s'kemi se si e shmangim, pa tjetër duhet që të zjet. Po e vrenja dhe vetë se sa pak lëngë që kam bitur, do vazhdoj të zjet, vetëm edhe pak.
krane duhet të jetë kështu në këtë mënyrë i trash. Dhe sa më gjatë se zihet, aq më të bukur do e merë ngjyrën. Tani, në këto momente, ajvari është gati. Pra si që po e shifni, nuk kam mbetur fare lëngë mrena. Është i trash, mjaftueshëm. Tani do e largojmë nga zjarri dhe kështu valë të nxehtë, me njëherë të zbrazim në kavanoza. Kavanozat duhet që të jenë të lara për para mirë. Në njëherë do vazhdojmë mbushjen. Si që thash, unë e duhet të jetë kështu më i trash. Qëpse e doni pak më të hollë, mund të largoni më herët nga zjarri. Mua total më deshte 2 ore gjysë. Dhe nga fillimi, deri në fund të recikës. Tani, sa po të përfundojmë me mbushje, me një herë kështu valë të nxehta, do i mbyllim mirë me kapak. Do i rotullojmë kështu, duke i dhënë kohë që të mbyllen mirë me vakum. Dhe kështu, do qëndrojnë të freskta gjatë tërë dimrit, pa pasur nevojë që t'i fusim në frigorifer. Vazhdojmë i mbushim të gjitha kavanozat në të njëjtën mënyrë. Unë nga kjo mas fitova 5 kavanoza të vogla si këto. Ju gjithmonë mund të dyfishoni, trafishoni dozën, aq sa keni nevojë, aq mund të pregaditni. Tani do i mbuloj edhe një herë me peqet në këtë mënyrë. Do i lë që të qëndrojnë kështu për 2 orë. Dhe pastaj do i largoj dhe do i kemi gati për t'i konsumuar gjatë tërdimrit. Pra aq shpejt, aq lehtë, me vërtet një recetë të jetë unike.